Shikues të nderuar të Alpo Televizion ju përshëndes, juftoj të ndiqni edicionin informativ të lajmeve. Gjirokastra po hap horizontet e reja në turizëm dhe në zhvillimin e avioturizmit. Fal një partneriteti mes aerodromit të Gjirokastrës dhe Aeroclub Sibari Fly nga Kalabria në Itali. Ky bashkëpunim sjell fluturime direkte ndërkombëtare që ka për qëllim promovimin e turizmit ajror, por edhe të forcojë lidhjet kulturore e sportive mes Shqipërisë dhe Italisë. Pas 90 vitesh në aerodromin e Gjirokastrës, i cili është i vetmi certifikuar në vendin tonë për uljen e avionëve sportiv dhe turistik, ka nisur fluturimet e para ndërkombëtare, fluturime që janë shoqëruar me vendosjen në funksion të shërbimit policisë doganë. La vista dall'alto era. Kjo është një nisje shumë e rëndësishme. Shpresojnë të jetë e parë shumë të tjerave që avionë italian të vinë të vizitojnë këto vende të mrekullueshme. Kjo do të jetë shumë e rëndësishme edhe për zhvillimin e turizmit në Shqipëri. Fakti që ne mund të vim direkt në Gjirokastër me aeroplanet tan, përveç një shenjë vëllazërie mes dy popujve, do të jetë edhe piknisja e bashkëpunimeve të mëtejshme dhe për ju do të jetë një shtysë madhe drejt zhvillimit të turizmit. Today we are at the International Airfield of Gjirokastër. Sot është një ditë e rëndësishme për Gjirokastrën. Kemi hapur dyert për fluturime ndërkombëtare në këtë aeroport, një nisme që do të ketë ndikim ndjeshëm në zhvillimin e turizmit në Gjirokastër. Kemi patur një bashkëpunim të shkëlqyer institucional për të kryer gjitha procedurat e kontrollit doganor që prej ditës së sotme. Jam i bindur se ky do të jetë një hap i rëndësishëm në zhvillimin e turizmit ajror në këtë hapësirë shumë të bukur dhe me kushte optimale për të mirëpritur fluturime ndërkombëtare. Para e parë në Gjirokastër, të fluturosh në këtë zonë është shumë e bukur. Pista ishte e mirë, terreni më pëlqeu. Ky bashkëpunim do të jetë mjaft i fruitshëm, mendoj. Gjirokastra është një vend i bukur. Jemi në këto momente me zhvillimet kryesore nga vendi. Ministri për Evropën dhe punët e jashtme, Igli Hasani, në një intervistë është shprehur se Shqipëria synon të ndërsohet në Bashkimin Evropian më herët se vitin 2030. Jo vetëm që 2030 është reale, por do të përshpejtohen reformat që kjo datë të afrohet, deklaroi ministri Hasani. Ai tha se është një moment pozitiv për Shqipërinë dhe duhet parë me pozitivitet nga i gjithë rajoni. Hasani thotë se për Shqipërinë është më shumë rëndësi që Maqedonia e Veriut, Kosova dhe Bosnia të përparojnë në rrugën e integrimit në BE. Përsa i përket arrestimit të ish presidentit Meta dhe zyrtarëve të lartë edhe pranë qeverisë, ai thotë se reforma në drejtësi është angazhimi më i madh që ka patur shteti shqiptar që nga viti 1912. Një sondazh i kryer së fundmi me 1024 persona në të gjithë vendin, duke jetuar këtu, por edhe jashtë Shqipërisë, është zhvilluar për rreth një muaj nga data 11 shtator dhe ka zbuluar një trend të ri të emigrimit të personave të arsimuar dhe në gjendje të mirë ekonomike. Mbi 94% e pjesëmarrësve ishin me arsim të lartë dhe gati gjysma ishin me grad dhe 57 ishin doktorat. Nga të anketuarit që jetonin në Shqipëri, 40% kishin për gati planet e infrastrukturën por të larguar për gjatë 2 viteve që do të vinë. Ndryshe nga popullata e përgjithshme që shikon si arsye kryesore të emigrimit, statusin ekonomik dhe punësimin, shtresën e mesme dhe të profesionistëve apo ajo që një ndryshës i truri shoqërisë, arsyeja kryesore pse ka vendosur të largohen nga Shqipëria është mungesa e shpresës se gjërat mund të përmirësohen dhe gjithashtu vlerësojnë të rëndësishme mungesën e cilësisë në shërbimet shëndetësore dhe arsimore. Emigracioni në Shqipëri ka marrë për masa të mëdha dhe ka betur pa një diagnozë e përjedhoi edhe pa një kur se si mund të fashitet përpara se efektet të jenë të pandrejshme. Ndalemi tashmë në një blog informativ nga bota. Një zyrtar i lartë të OKB-s në Sudan tha se është thellësisht e shqetësuar nga raportet për krime mizore në shtetin qendror Gezira, duke përfshirë raset masive të civilve nga forcat paraushtarake të mbështetjes së shpejtë. Komentet e Clementine Salami erdhën pasi një grup aktivistësh tha se të paktën 124 njerëz u vranë nga sulmet dhe i fshatrave përgjatë javës që lan pas. RSF ka mohuar të ketë shënjestruar civile, duke thënë se luftëtarët e saj po përleshen me milicit e armatosur nga ushtria. Bëhet e ditur se konflikti 18 mujor në Sudan ka vrarë 10 mijë njerëz dhe ka
zhvendosur më shumë se 11 milion. Gezira është ndruar në fush betejë të madhe javën e kaluar pasi RSF pësoj një goditje, kur një nga komandantët e saj, Abu Kaika, dezertoi në ushtri. Ushtria tha se ai kishte sjellë një numër të madh të forcave të tij me vete, atë që përshkroi si dezertimin e parë të profilit të lartë. Donald Trump nuk i ofroi në mënyrë eksplicite Robert Kennedy, nipi të ish-presidentit amerikan John Kennedy, një pozicion kabineti nëse ish-presidenti kthehet në shtëpinë e bardhë, por ai praktikisht e bëri një propozim. Dërsa fliste në Madison Square Garden, Trump lavdëroi Kennedy, i cili është kritikuar për përhapjen e dezinformatave mbi temat shëndetësore, sikurse ishte COVID-19. Ish-presidenti premtoi se do ta linte Kennedy të bënte çdo donte për shëndetin nëse ai fiton. Ai shtoi, do ta le të bëj çdo doj me ushqimin, do ta le të bëj çdo doj me ilaçet. Kennedy, familja e cilit ka prodhuar disa figura të rëndësishme demokrate për gjatë dekadave, kandidoi për president si i pavarur. Ai braktisi kandidimin e tij në gusht dhe miratoi Trump. Plani i Kievit për fitoren dhe luftën, prezantuar këtë muaj nga presidenti i Ukrainës Volodymyr Zelensky, ka marrë tashmë vlerësime nga partnerët perëndimor, ku bëhet me dije se nëse fitojmë zbatimin e këtij plani specifik për fitoren, deri vitin e ardhshëm mund t'i japim fund luftës, thot presidenti Zelensky. Plani përbëhet nga 5 pika. Ai kërkon ftesën e Ukrainës për të antarësuar në NATO dhe vendosin një prenie të mjaftueshme ushtarake jo për të marrë në territorin e saj, për të siguruar përmbajtjen e Rusisë. Reagimi partnerve perëndimor është i paqartë, ndërsa qëndrimet e Ukrainasve po ashtu. Sipas ekspertëve, kjo është një çështje shumë e ndërlikuar dhe se duhet patjetër të jepet një zgjidhje, por edhe një fundim të gjithë luftës që po ndodh. Pas gati 3 vjet lufte, agresori rus po përparon Ukrainën lindore, vendi përballet gjithashtu me një dimër të vështirë, pasi sulmet ruse kanë shkatruar një pjesë të madhe të sistemit energjetik. Ishte gjithçka e përgatitur për këtë edicion informativ Lajme. Unë ju falenderoj për vëmendjen tuaj, bashkëndajmë këtu, mirëpafshim.